Veshja e tij ishte veçantë midis këtyre vajzave në Keni. Por ishte një arsye tjetër nga kostumi kombëtar, pse emrin e Endrit Sulejmanit e mësuan gati se të gjithë pjesëmarrësit e Olimpiadës ndërkombëtare Golden Climate 2018, që u mbajt këtë javë në shtetin afrikan. Në garën shkencore me nxënës nga shumë vende të botës, ky bashkë me Tahir Zogaj morën medalje të argjend me dizajnimin e disa komponimeve organike si agent potent kundër kancerit. Ka pas prej aty një rive që realisht jenë dashë shumë të befasum, se qysh në disa nxënës atë shkollës të mes të mund me arritë me ardhë derin për fundim që me bloku kancerin mos më shpëndan në për trope. Këtë ide nxënësit e gjimnazit Hasanahi e zhvilluan bashkë me disa profesor të Universitetit të Prishtinës, derisa kombinimin kimik e kanë testuar në programe kompjuterike. Mos të përdoren metoda që kemioterapia apo operacionet të ndryshme, por të përdoren barna. Kështu besojnë se kanë vënë hapin e parë në drejtim të gjetjes ilaçit për kurimin e tre llojeve të kancerit. Mastocitoza, leukemia akute dhe kancerit gastrointestinal, pro kancerit që prekin sistemin e tretjes tonë. Në Afrikë, medalje bronzi morën edhe dy kolegët të tyre, e me suksesin e nxënësve në garën ndërkombëtare është shumë i kënaqur menaxhimenti i shkollës. Në finale kanë marrë pjesë 20 shtete me 201 projekte, nxënësit tanë kanë marrë pjesë aty me 3 projekte. Zogaj e Sulejmani e thonë se për të arritur deri te medikamenti, duhet një investim i madh, por zotojnë se do e vazhdojnë idenë e tyre deri në implementim.